Ja, pra dhe këtu, se dhe, edhe këtu është një gjë, prandaj duam edhe çu, prandaj e duam ne që të vinë komision si dëshmitar edhe ish ministri brendshëm zoti Çuçi. Tani është në listën e dëshmitarëve. Ku ka ministri me emërimet? Ja një pyetje thjesht fare. Pra, cil ja një pyetje tjetër që më lind mua tani nga kjo që dua ta shtoj, më është që mbi cilën bazë ligjore ministri brendshëm merr si tha sugjerim apo sugjerimi profesional pra, më adat që më ka ardhur. Po qoj, mbi cilën bazë ligjore me sugjerim apo ka vendimarrje për të emëruar drejtues caktuar të policisë së shtetit, për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit që ka me emrim dyfisht propozim të vet dhe emrim me kryeministrit. Pra ç'pun ka ministri i brendshëm? Në këtë rast që po flisim për kompetencat e mirë përcaktuar. Profesional. Po ne po flasim për ligjin, mos si po flasim si të emëron, kush të emëron këtu në këtë vend. Pra duket që emërimet këtu, që këtu ja shkelja tjetër, është emërim politik. Jo, në këtë rast retorika është një mbrojtje, është politike. Po kjo është faull, mjafton kjo deklaratë që tregohet që këtu jemi në kushtet e shkeljes ligjit. Kjo do ishte era parë që ndodh, ëh. Nëse mundet ju themi sa, jo, po ne un jam në zbatim. Ne përpiqemi që shoqëria ta çojë përpara. Prandaj ju përpoqem të ndanim ligjin nga presidenti. Ja t'ju them, t'ju them një gjë, edhe ky relativizimi un mendoj këtë. Jo, nuk është relativizim. Nëse nuk ka një rast. Absolutisht, kjo është ndjenja asaj që tha që parë. Mbaj përgjegjësi. Që këtu nuk kemi pjek politikë. Se këtu kemi dy shkelje. E para ministri, ish ministri, që e pranon, që ka bërë ndryrje, e dyta drejtori i përgjithshëm i policisë që e pranon. Pra nëse nuk ndodh që këto gjëra të ndalohen dhe të vendosim si standard në publik dhe pastaj të mbajnë përgjegjësi për këto, s'kam për ndaluar ndonjëherë. Ja pra ku pas kemi shqetësim. Tani t'ju them dy element nga debati që ndoqa. Ju thoni ligji i ri. Ore me ligjin e vjetër, se më kujtua tani që po diskutoni këtu. Ka qenë po ky në kryetar komisioni. U kujtut që ka ndryshuar ligji domethënë. Jo, që ka ndryshuar ligji, që aftë kanë funksionuar me ligjin e vjetër. Ka qenë pa ligj dhe kanë funksionuar me rregullore të brendshme komisionat, që ka qenë njësoj. Ka qenë në kryetar po ky përfaqësues i Partisë Socialiste, Gogo. Keni fjalën për zotin Gogo. Tani, ishte komisioni Gogo, po, ndjes. Për komisioni për hetimin asaj që quhet masakra zgjedhore. Njësoj bllokus. Ka qenë atëherë kryetar komisioni. Pra, thonë që barikadim nuk është ligj i ri, por janë bullnetet dhe strategjitë që ndjek Partia Socialiste. Është strategji e Partisë Socialiste për të bllokuar. Thata do ketë sukses. Po, së pari një suksesin e ka deri tani. Sepse ka arritur të nxjerrë në publik një, po themi, një llum me ka nxjerrë në sipërfaqe. Së dyti, kemi arrest që nuk ka ndodhur për një vit. Kemi atë një gjë që është me rëndësishme nëse mundet, mund ta vendosim këtë videon vetëm për pjesën. Po, do ta dëgjojmë. Kjo është videoja që ka dërguar Zoti Saljani. Këtu është konflikti. E dëgjojmë pak. Miratohen aktet e propozuara nga ekspertët. 1 2 3 4 5 6 7. Kush është kundër? 1 2 3 4 5 6. Aktet janë të miratuara. Faleminderit, shihemi ditën e nën. Mbledhjen e deklarojmë të mbyllur dhe kushdo që vazhdon në punë vetë ta vazhdoi pasaj. U hodh votim, 7 ishin pro, 6 ishin kundër. Kush falsifikon proces verbale ose merr takra që nuk i takojnë, do të përballet aty ku përballen të gjithë personazhet e tjerë që kanë shkuar nga kjo majorat. Zoti Saljani, e ndoqëm video, në fakt ju i keni rikujtuar dhe ngarkesën penale aty. Unë po ju pyes sepse akuzat që keni marrë ju personalisht si kryetari i komisionit nga zoti Gogu, që po e cilësoni edhe më agresiv në radhën e eksponentëve socialist, ishte që ju si kryetar po çoni këtë komision drejt paligjshmërisë. Ku e keni paligjshmërinë? Mund të më shpjegoni? Si, po duhet ta thot për një gjë. Ku po e shkel ligjin? Unë në cilin element? Unë po ju them prap. Si kryetar komisioni, po heq përgatitjen partiake, po ju them, dua që të arrijmë një produkt për bashkët. Sillni çfarë lloj propozimi, kërkese për informacion, plan alternative timi, shtoni dëshmitar çfarë të doni ju. Nga ne i keni votat në mënyrë automatike pa u diskutuar fare, pa e parë fare se si mund të gjykoj unë se çfarë mendoni ju, çfarë mendon zoti Nesturi apo zoti Neza për të marrë informacion nga institucionet. Është në drejtën tuaj, është në drejtë deputetit kërkoj informacion siç e mendon dhe ta sjellni si kontribut te komisioni. Pra ku është paligjshmëria këtu? Në cilin element kemi ne paligjshmëri? Nëse Partia Socialiste mendon që unë si kryetar komisioni
të korrigjoj gabimet e deputetëve të PS-s të e kanë gabim. Unë nuk jam aty që edhe kur mund ta kuptoj që ata kanë dalë nga linja partisë, ju them që ju jeni për të shfrytzuar gabimet e tyre. Ju lutem, po unë nuk po shfrytzoj as gabimet e tyre, unë po them. Zotë gabimet e tyre. Zot, po këtu është faji nëse ta marrim për shkakun. Ta marrim se si ta zgjidhim. Ka faji zoti Saljani se gabon Toni Gogu. Jo, jo, se kjo se si Galixhane këtu, këtu është problemi. Këtu ka një gjë. Tani, Partia Socialiste, nëse nuk rrinë në punë, ja u thash, e dini për qëndruar, për të qenë korrekt se që bërë mbledhen tjetër, se mund të ja u them mbledhen e fundit. U largun prap dy përfaqësues të Partisë Socialiste, ju thash tani, me qenë se erën e kaluar kishit këtë shqetësimin, sa kishit njës mbledhe, gjysore, kishit shqetësimin që ishit të alet. Mos më thoni që i pyrë, ju lutem, mos ka nevoj të shkoj në tualet. Jo, i korrigjova, po bërë dhe këtë tani se du të eci puna komisionet, ju thash ju lutem, mund t'i thërresti kolegët tuaj se ju po bëni një kërkesë procedurale, mund ta hedh prapë votë tani, edhe ja urrëzoj prapë, se nuk i keni. Pra unë nuk po duhet të gjej artifica që t'ju nxjerr prapë keq. Mund ta kisha hedhur prapë votim kur dolën, por do të ishte një prapë humane dhe do ishit prapë shtatë. Po jo, po e bëj, nuk është çështje humane. Unë po bëj një përpjekje që puna e këtij komisioni të ecë. Ku e kam shkelën unë? Pa të vinë këtu, të dalin publik. Kushtet do. Vetë thot, të thon, kushtet edhe pampers ato që duan gjithë. Pra po kushtet duke siguruar të tund. Tani në këto kushte ka një gjë. Cili është propozimi konkret? Cili është propozimi konkret i Partisë Socialiste?